Kryeministri i dha sot një lajmë të rënditës shqiptarve. Konfirmoi se fasha mbrojtse e çmimit energjisë do të hiqet. Edi Rama pohoi sot se gjithë shqiptarët do të paguajnë më shumë. Paturpësisht mashtroi sërish, duke thënë se nuk do të ketë rritje të çmimit energjisë elektrike. Të gjithë pasin përjashtim, përveç atyre që e vjedhin energjinë elektrike dhe që do të vazhdojnë të vjedhin, sepse deri më sot qeveria është e pa aftë t'i kontrollojë. Realiteti të faturave a forfe tashmë i shtohet dhe realiteti hidhur i rritjes së çmimit.